Tri gjëra nuk do të ndodhin në Shqipëri, nuk do të ketë zgjedhje lokale të lira dhe demokratike më 30 qershor, nuk do të shkarkohet presidenti Ilir Meta, nuk do të rrëzohet nga pushteti jashtë verdiktit të votuesit kryeministri Edi Rama. Edhe një e katërt që nuk ja vë veshin kush, por nëse nuk keni dëgjuar, nuk do të hapen negociatat e antarësimit në Bashkimin Evropian. Lista mund të vazhdojë edhe më tutje, por për momentin e përshkrimit të gjendjes politike më duket se është kornizë mjaftueshme. Në këtë kornizë, edhe po të mos ishte shfuqizimi i dekretit nga presidenti Meta, zgjedhjet që pretendohen të mbahen më 30 qershor nuk do të kishin legjitimitetin e zgjedhjeve të lira e demokratike. Shqipëria nuk mund të shndërrohet në 4 komuna veriore të Kosovës, ku zgjedhjet përmbushin kriteret bazike e organizative, por në to kandidon vetëm një parti, Lista Serbe, dhe merr 96% të votave. Shfuqizimi i dekretit të presidentit Meta është vështirë i rrëzueshëm ligjërisht, e vetmja instancë që mund të përcaktojë ligjshmërinë apo jo të veprimit të tij është gjykata kushtetuese, një instancë tani për tani jo ekzistuese juridike në vend. Ndërkaq nga aspekti i legjitimitetit, është plotësisht brenda kompetencave të tij të përfaqësuesit të unitetit dhe atyre që kanë të bëjnë me siguri kombëtare. Presidenti nuk ka mundur të lejojë që vendi të zhytet sy hapur në greminën e antagonizmit në rrugë të një populli të ndarë mes thtarëve të pushtetit dhe atyre të opozitës. Dhe nuk ekziston arsyetimi qëndrueshëm legaliteti as legjitimiteti që parakusht për mbajtjen e zgjedhjeve në Shqipëri të jetë largimi i kryeministrit Rama apo e qeverisë të drejtuar nga ai. Nëse opozita e do demokracinë në vend, ajo nuk mund të diktojë shpërfilljen e vullnetit të shumicës, të asaj shumice, e cila ja dha drejtimin e qeverisjes Edi Ramës dhe Partisë Socialiste. Shumicën për vete opozita duhet të aspirojë në garë me Edi Ramën dhe Partinë Socialiste, jo duke kërkuar që të largohen nga pushteti para garës. Më duket se Shqipëria do të shpenzojë me ritualet e debateve në studio televizive si ekstensione të debateve në kafene, më kot kohë lidhur me këto 3 pika të kornizës. Ky debat që tani ka marrë formën e fjalëve të mëdha si puç, duke përshkruar ç'dekretimin nga ana e presidentit, dhe do të thellohet edhe në listën e gjatë të juristëve që do të shpjegojnë të drejtën apo padrejtësinë e bërë Shqipërisë. Ky është një debat që në kushtet në të cilat gjendet vendi, është në rastin më të mirë doktrinar. Në mungesë të ekzistencës së gjykatës kushtetuese, argumenti juridik ka aq vlerë sa edhe vërejtjet që bëjnë tifozët në transmetimet e ndeshjeve futbollistike. Ky akt ishte kushtetues apo jo është konstatimi i njëjtë si vërejtja se trajneri bëri keq që nuk e futi këtë apo atë futbollist në lojë më herët. Sa më shumë të vazhdojë natyra e këtij debati, aq më shumë do të marrë formën e tifozerisë futbollistike. E tifozeria futbollistike pas stadit fillestar të njohurive bazike për klubin e futbollit, pastaj është tërë emocion. Aty do të zdirgjet i tërë debati për 30 qershorin, Ilir Metën dhe Edi Ramën. Ekziston gjithnjë një rrugë qorre, një që shqiptarët e gjejnë pa gabim në konkurrencë me rrugët e tjera, dhe kjo mund të jetë një prej tyre. Rruga qorre është ajo që të mos bëhet gjë dhe të vazhdohet me deklamime emocionale mbi të drejtën e atyre në pushtet dhe të atyre në opozit derisa të bjerë viktima e parë njerëzore. Atëherë bëhet krejtësisht jo relevante se kush kishte të drejtë dhe kush e filloi i pari. Atëherë bëhet relevante se pse duhej humbur jeta e njeriut dhe pastaj bëhet më relevante se si të mos humbet edhe një tjetër. Kjo është pika e ciklit ku gjendet sot Shqipëria. Është në mundësi të zgjedh me nuhatjen e pagabueshmërisë rrugën qorre që do të çojë drejt viktimës së parë të radhës. Kjo rrugë qorre tash është debat rreth 3 gjërave që nuk do të ndodhin: zgjedhjet më 30 qershor, shkarkimi i Metës, largimi i qeverisë Edi Ramës dhe insistimi që të fitohet debati i studios televizive apo kafenes së radhës. Dhe kjo është pika e ciklit, e cila mund të shmangë rrugën qorre me zgjerimin e kontekstit të problemit. Problemet e Shqipërisë nuk mund të përkufizohen në një datë zgjedhjesh, një emër presidenti dhe një emër kryeministri. Problemi i Shqipërisë është mungesa e legjitimitetit të sistemit. Në Shqipëri, shteti dhe demokracia janë legjitime vetëm për atë që është në pushtet dhe nuk është legjitim për atë që nuk është në pushtet, derisa ta marrë pushtetin. Dhe atë zbrazti të madhe legitimiteti, qytetarët dhe bizneset janë të lidhura me institucionet e shtetit nëpërmjet lidhjeve personale, krahinore e të klaneve politike. Aty diku në këto lidhje është prania e një force tashmë konstante të Shqipërisë, të krimit organizuar, i cili investon që shteti të jetë i ktill si është, indikueshëm prej tij. Nëse problemi është më i madh se a do të mbahet me këtë apo me atë datë zgjedhjet vendore, atëherë ç'dekretimi i bërë nga presidenti Meta mund të jetë rast i mirë që forcat politike në vend të ulen në një tryezë, e cila të i kalon tifozerinë e debateve televizive të mbrëmjes. Tryeza do të kërkonte përgjigje për konsolidimin e shtetit dhe të demokracisë, gjetjen e legjitimitetit për shtet e demokracinë në funksionet e veta vitale. Dhe nuk do mend, ky rilegjitim
do të mund të përfundonte me gjetje të reja, prej sistemit zgjedhor deri te kushtetuta e vendit. E mira do të ishte që të ketë vullnet të mirë e maturi nga të gjitha kampet politike për një rimarrje përgjegjësie për fatin e vendit, por nëse ka nevojë, e megjithëse ky është njëri prej fateve historike të këtij vendi, nuk do të jetë turp të kërkohet ndihma ndërkombëtare për lehtësimin e një procesi që do ta bëjë një parrull rituale e forcave shqiptare prej zhbërjes së komunizmit, vend si e tërë Europa, apo ashtu si e perceptojmë të ishte Europa.